Quam Florian Luftari dhe luaj për Prishtinë. Më ka pëlqyer basketbolli që kur isha fëmijë. Fillova të ushtroj para 5 viteve. 10% e suksesit tim vjen nga dashuria për lojë, ndërsa 90% nga puna. Ushtroj 4 deri në 5 orë në ditë. Pas treningut rri zakonisht në sallë për të ushtruar gjuajtjen. Edhe kur ekipi luan mirë, unë vazhdoj të përparoj. E gjithë kjo nuk është për të ngulitur topa apo për të fituar lojë. Është arritje e standardeve të mia personale, që do të thotë të luaj në Ligën Evropiane ose në NBA.